familja shqiptare kthehet mbrapsht nga pala greke pasi rezulton me Delta. Një ngjarje pazakonte është regjistruar ditën e sotme në Kapshticë, ku një familje nga Pogradeci, edhe pse ishte vaksinuar me të dyja dozat e vaksinës Pfizer, është kthyer mbrapsht nga pala greke për shkak se ka rezultuar me variantin Delta. Raportohet se ata janë kthyer pas në doganën e Kapshticës, pasi kanë bërë testin e shpejtë në palën greke. Ndër të tjera thuhet se është bërë karantinimi personave të dyshuar dhe kontaktet e tyre dhe pritet përgjigja nga Ministria e Shëndetësisë. Kujtojmë se edhe pse në Shqipëri janë identifikuar zyrtarisht rastet e koronavirusit të variantit Delta, Komiteti Teknik i Ekspertëve ka thënë ditën e sotme se masat që janë në fuqi nuk do të ndryshojnë.